Rama, ju përshëndes të gjithë dhe nderuar zonja dhe zotrinj, jurej mirëseardhje në Byro Politike. Këtu në ABC News, mbrëmjen e sotme do të ndalemi, do të flasim për protestën e opozitës, por duke u përpjekur ta shohim nga një tjetër këndvështrim. Do ta shohim në atë që mund të konsiderohet dy skenarët apo dy pjesët e një proteste. Një pjesë e parë përpara kryeministrisë me tullumbace, me yje, me fishek zjarr, me brorima, dhe një pjesë e dytë që na solli një panoram të gazit lotësielës sërish, të ujit me presion, të kapsolave, gjithashtu që hidheshin si rezultate të cilave nuk kanë munguar as efektivët e policisë të lënduar, por as edhe protestues gjithashtu të lënduar. E gjitha që ka ndodhi mbrëmjen e 2 qershorit rezultoi me të paktën 42 persona të arrestuar dhe disa të tjerë që po procedohen penalisht. Por do të shohim fillimisht se cilat kanë qenë pjesët më kulminante në aspektin politik të kësaj proteste, pra deklaratat e kreut të opozitës Lulzim Basha. Është dhe fundit herë që del nga selia e Partisë Demokratike për t'i drejtuar thirrjen e radhës. Kryedemokrati Lulzim Basha përshkoi të njëjtën në rrugë drejt kryeministrisë, i rrethuar nga mbështetës të ardhur nga gjithë Shqipëria. Në të njëjtën kohë shkon t'i bashkohet edhe ish kryeministri Sali Berisha. Hapi pas, është i pamundur për opozitën e bashkuar. Prandaj Lulzim Basha i kërkon Edi Ramës ta dëgjojë mirë mesazhin e kësaj dite. Nuk mund pranojmë kurmanizmin, procesin kriminal që t'i ofrohet shqiptarëve në vend zgjedhjeve të lira ndeshme. E gjithë betejë jonë bëhet për zgjedhje të lira të ndeshme. E gjithë betejë jonë bëhet për vlera europiane. Nuk mund pranojmë Edi Rama dhe bandet e tij ta mbajnë për herë të mbyllur derën e Europës, sepse ajo është shpresa jonë. Ato janë vlerat tona, rrugën tonë të Europës do ta hapim. Rama ik! Ndërkohë që kryedemokrati fliste, protestuesit hidhnin lëndë plasëse dhe mjete piroteknike. Madje një përplasje e mundshme me policinë, duke i se po ndodhte. Derisa kryetari demokrat foli. Vëllezër dhe motra, mos lëndoni oficerët e policisë, mos prekni asnjë oficer policie. Vëllezër dhe motra, zonja dhe zoti, djem, mos i prekni me dorë, sepse hiq 2 a 3 servil t'i kriminuar. Edhe pse buzët e tyre nuk e thonë dot, mendjet e tyre mendojnë. Unë i njoh këta burra dhe gra, ka punuar me ta, kemi mundur drogën, kemi hequr vizat. Ata nuk flasin, por shpirti tyre këndon. Rama ik, Rama ik. Sheshin përpara kryeministrisë e karakterizonin mbrorimet e mbështetësve dhe shpërthimet përpara godinës së kryeministrisë. Pas fjalimit që zgjati më pak se një orë, kreu demokrati kërkon të nisen drejt parlamentit. Zgjodhi të heshtë e vetëm të qëndroj në krah të protestuesve. Është larguar me ta ndërkohë që hidhej gazit lotësielës, e po me ta është rikthyer. Protestat dukej se mund të dilte edhe jashtë kontrollit. Në këtë moment Lulzim Basha i drejton të gjithë për në selim blu, aty ku i jep një mesazh ndryshe Edi Ramës. Largohu si do t'ishte larguar 10 herë çdo kryeministër ballkanas, 100 herë çdo kryeministër evropian. Lëre popullin të flasë me votë të lire të ndeshme, ose ndryshe ndjeja zërin popullit në protestën e ardhshme. Kjo protest do të zhvillohet në 8 qershor në orën 19, ku sipas liderit e opozitës, fundi i saj nuk do t'i ngjajë as pak 7 protestave që janë zhvilluar deri më tani. Kjo
Kjo ishte sa i takon kryesisht deklaratave të lëshuara nga kreu i opozitës Lulzim Basha, ndërkohë që do të shohim një tjetër material, një përmbledhje e të gjithë akteve që u konsideruan të dhunshme të kësaj proteste. Reagime dhe kundërreagime. Protesta e shtatkombëtare e opozitës u mbyll me dhunë. Tubimi nisi te kryeministria me disa incidente të vogla. E mëtej, lideri i opozitës Lulzim Basha i kërkoi manifestuesve të zhvendoseshin tek parlamenti. Në të dyja institucionet e rëndësisë së veçantë, protestuesit lëshuan kapsolla dhe lëndë piroteknike në drejtim të policisë. Pas rreth 3 orësh tensione mes policisë dhe tubuesve mbetën të plagosur 10 efektiv dhe 3 protestues. Kishte edhe momente tensioni kur një prej protestuesve pësoi lëndime në këmbë me një mjet shpërthyes. Frikë dhe tension në radhë uniformave blu, kur në drejtim të tyre, në hyrjet e parlamentit tubuesit hodhën fishek zjarre. Në këtë kushte, policia e shtetit u detyrua të hedhë gaz lotësjellës. Situata u qetësua për pak qaste, por protestuesit u riorganizuan sërish për të tentuar të sulmojnë në mënyrë të organizuar efektivët që ndodheshin në rishën e parë të parlamentit. Nëpërmjet qendrës së zërit, policia i kërkon të organizatorëve të protestës që të qetësonin situatën. Por prania e gazit lotësjellës e acaronte edhe më shumë situatën në radhë të protestuesve, të cilët vijoni qëndresën e tyre para parlamentit. Pas rreth 3 orësh, gjithçka u mbyll me fjalimin e Zotit Basha në selinë e Partisë Demokratike. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj vizitoi në spitalin e traumës efektive të plagosur në protestën e së dielës. Sipas Leshajt, 10 policët e plagosur mbetën të lënduar nga mjetët piroteknike të hedhur nga protestuesit e opozitës. Kjo ishte pra një përmbledhje gjithë çfarë ndodhi mbrëmjen e 2 qershorit, pra mbrëmjen e djeshme në kryeqytet, në protestën e shtatkombëtare të thirrur nga opozita. Kam një panel prej 4 ftuarsh, duke nisur me zotin Bardh Spahia, ish deputet i Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët Zoti Spahia. Përshëndetje. Mimoza Koçiu, gazetare autore politika në ABC News. Përshëndetje, mirë se erdhe. Koçiu. Hasimia, opinionist, gazetar, por edhe pedagog, politolog i njohur. Përshëndetje, mirë se erdhe. Hasimia. Sokol Shameti, gazetar gjithashtu. Shameti, përshëndetje, mirë se erdhe. Zoti Spahia, do doja ta nisja pak nga aspekti politik i asaj çfarë po ndodh, gjithmonë lidhur me protestën e djeshme për të vijuar më pas edhe me pjesë të tjera në të cilat keni qenë edhe ju vetë madje protagonist. Kemi parë 2 momente të Zotit Basha mbrëmjen e djeshme. Një përpara kryeministrisë, ku në një moment tensionimi ju drejtua qytetarëve duke i thënë mos prekni policinë, dhe një moment të dytë në përfundim të kësaj proteste, kur tha kjo ishte protesta e fundit e arsyeshme, herën tjetër radhën do ta ketë sovrani. Te kjo e dyta dua të ndalemi pak, çfarë duhet kuptojmë? Shiko Juli, unë besoj se tani më është e qartë për çdo shqiptar që protestat e opozitës shqiptare të organizuara nga Partia Demokratike dhe aleatët e saj kanë si kryefjalë të tyre pikrisht modelin e jashtëzakonshëm të protestave perëndimore. Po të veni re, jo vetëm duke ju referuar protestave të fundit, po që në fillim të nisjes së kësaj stine protestash që me datën 16 shkurt, kryefjalë e këtyre protestave ka qenë pikrisht qytetaria maksimale, qytetaria ekstreme. E gjithë atyre protestuesve që për hir të vërtetës duhet të thënë janë ekstremisht revoltuar me qeverinë aktuale, me kryeministrin Edi Rama, dhe kanë një arsye, kanë një mori arsyesh për të qenë të revoltuar. Sigurisht, gjitha duhet parë në kontekstin
e zhvillimeve, jo vetëm të muajve të fundit, po të viteve të fundit. Mënyrës së ardhjes së kësaj mazhorance në pushtet, mënyrës së menaxhimit të pushtetit nga ana e kësaj mazhorance dhe situatën aktuale ekonomike, sociale, politike që po kalon Shqipëria. Me një fjalë, ajo çfarë nisi si një stim protestash me datën 16 shkurt dhe me dorëzimin e mandateve të parlamentare të opozitës shqiptare, ishte pika që derdhi në një farë mënyrë gotën e mbushur plot nga zullumet e kësaj pseudo-qeverie, e zënë së fundmi në vjedhje, në shitblerje, në tjetërsim të vullnetit të shqiptarëve në përmjet. Sepse të gjitha konstatimet dhe arsyetimet se pse u mbrit deri këtu ne kemi trajtuar në gjithë këto muaj dhe nuk do doja të bini më në përsëritje. Pyetja ishte konkrete, çfarë duhet të presim ne në protestat e radhës të opozitës në momentin kur Zoti Basha thot që fjalën tani ka sovrani, nuk ka më protesta me arsye. E bëra këtë parantesë pikërisht për të shpjeguar gjendjen në cilët ndodhet, qoftë edhe emocionalisht, shumica e shqiptarëve sot. Dhe vështirësi për të theksuar vështirësinë edhe të Partisë Demokratike dhe të opozitës shqiptare për të kontrolluar situatën në këto protesta. Që për hir vërtetës duhet thënë që është ekstremisht. Po më thoni që në pjesën e parë të protestës së djeshme, Zoti Basha dhe të tjerët e kontrolluan grupin e protestuesme dhe në pjesën e dytë kësaj proteste nuk e kontrolluan dot më? Në momentin e parë që fillojnë nga protestuesit fillojnë të hidheshin kapsollat drejt kryeministrisë, ju e vu të re, pati një ndërhyrje të shpejtë, të vendosur të kryetarit Basha, pati një angazhim të personave të strukturave të Partisë Demokratike, eksponent të Partisë Demokratike, antar të forumit rinor të Partisë Demokratike, të cilët me një shpejtësi të jashtëzakonshme u vendosën direkt, u rreshtuan përpara policëve për t'i mbrojtë në një farë mënyrë ato policë të vënë aty në mënyrë kriminale nga e prorët e tyre të pambrojtur. Po, te kryeministria i referohem edhe thirrjes së vendosur të kryetarit Basha për të mos lëndu policët, i konsideroj shumicën e tyre si pjesëtar të vujtjeve që kalojnë shumica e shqiptarëve, i konsideroj shumicën e tyre si bashkëpunëtor të tij në luftën e jashtëzakonshme dhe në sukseset e mëdha që ka arritur kryetari Basha kur ishte drejtues i Ministrisë së Brendshme në luftën kundër drogës apo në sukseset e mëdha të Shqipërisë për integrimin e vendit dhe heqjen e vizave etj. Po në momentin e dytë të parlamenti, Zoti Spahia, çfarë ndodh te parlamenti? Pse shpërthen aty? Ju duhet keni parasysh se ka një Se betejën e keni me Ramën, kërkoni largimin e Ramës, po dhuna bëhet te parlamenti. Sepse në mentalitetin e çdo shqiptari tashmë, në mendjen e çdo shqiptari është e fiksuar, është e rrënjosur fakti që ai parlament është ilegjitim. Dhe për këtë, për fat të mirë nga njëra anë dhe për fat të keq nga ana tjetër, kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë provat e dalura në sipërfaqe. E kontrollon Basha pjesën e protestës të parlamenti apo jo? Të prokurorisë. E kontrollon Basha apo jo pjesën? Bëhet e vështirë, jo vetëm për Bashën, po për gjithë opozitën shqiptare, kontrolli i asaj revolte masive që ka shpërthyer tek shqiptarët. Okej, se do kthehemi prapë tek ju. Shameti. Ke një gjykim për këtë mënyrë performance të opozitës në këto protesta, ku në pjesën e parë shohim një protest gati të bukur, gati një fest me drita, me tollumbace, me yje, me çdo gjë, dhe në pjesën e dytë shohim krejtësisht një sken tjetër. Unë besoj se këto lloj tubimesh grumbullojnë një larmi njerëzish të cilët vinë aty për arsye të ndryshme. Sigurisht ka një pjesë që është e organizuar, besoj unë, nga opozita, nga degët e saj, në përrethe, në Tiranë etj. Të cilët besoj unë janë ata që disiplinojnë më lehtë dhe i përgjigjen thirrjeve të kryetarit, sepse ata i përgjigjen një lloj hierarkie politike. Por besoj se aty ka edhe njerëz tjerë që praktikisht thjesht e kanë tubimin e thirrur nga opozita si një arsye për t'u ankuar, për të protestuar etj. Duhet të bëjmë edhe një lloj marrëveshje ose themi një lloj ndarje, të themi paksa më të rregullt të terminologjisë së tubimit, sepse ka disa shkallë tubimi. Shkalla e parë është demonstrata. Demonstrata, si thot fjala, është një demonstrim numrash. Ato që ka bërë opozita deri tani praktikisht futen në këtë kategori. Demonstron forcën, ne po duam se sigurisht që nëse ajo mas njerëzish do të jetë aty të themi e nisur ose me e karikuar dhe e bindur që do sulmoj ose do të godasë institucionin, nuk ka shans që ta frenoj
një numër policësh edhe sikur 5.000 policë janë aty, jo 1.200. Po, ajo që ka qëllim besoj unë opozita është të demonstroj forcën e saj. Dhe prandaj ato që ajo ka angazhuar si, të themi, ose ka kryer si tubime, si manifestime të kohëve të fundit kanë qenë demonstrata. Faza e dytë është protesta, në terminologji protesta, shprehja e pakënaqësisë. Pakënaqësia shprehet në forma ndryshme, në mënyrë verbale, por edhe në mënyrë fizike. Ti nuk e di më pastaj. Ti do, ai që ka ardhur aty për protestuar, gjen mënyrën e vet. Nëse ajo është organizuar politikisht ose në formën e me anë një organizate të caktuar, ajo është shprehje organizuar e pakënaqësisë. Faza e tretë është kryengritja, e kemi parë çdo të thotë. Kryengritja, kemi shembull nga 97-a etj. Kështu që unë besoj se ajo që deri tani kemi parë ka qenë demonstrim i forcës, i madhështisë, të themi, ose i numrave të opozitës, ndoshta kjo pak e provokuar edhe nga vetë kryeministri me anë të letrave të tij, ku vazhdimisht përdor një gjuhë minimizuese, reduktuese, është një grupim etj, që të gjitha këto në gjuhën shqipe lënë kuptohet se kemi të bëjmë me shifrat papërfillshme. Dhe opozita ka menduar këtë mënyrë se si t'ja përgënjeshtroj kryeministrit, kundërshtarit vetë politik, retorikën e tij. Pastaj, nëse aty ka eksese lëvizje ose temi njerëz që tejkalojnë atë që do ishte thjesht demonstrim numerik forcash, unë kam parë edhe më keq në protestat në Francë ose në Greqi ose kudo tjetër në Europë. Nuk e di ju tjerët, po kam parë realisht shumë herë më keq. Kam parë rrafshime lagje shtëra, djegje makinash, dyqanesh etj. Dhe sigurisht nuk është bërë kjo, nuk është portretizuar si një apokalips i minutës fundit. Asimja, në fakt më shumë bën përshtypje mënyra se si shkon protesta. Pra gati papritur, shef një pamje, një panoram krejt ndryshe në 2 orët e para dhe një panoram krejtësisht ndryshe në 2 orët e tjera. Kemi parë edhe alternime pasaj në protestat e kaluara. Them që është një lloj demonstrimi amullis, në fakt, vetë mënyra se si organizohet protesta dhe ky tundimi i përhershëm që ta çoj një hap më tej, po jo aq më larg sa pastaj dalin nga kontrolli ose konsiderohet si dhune e organizuar. Sepse situata tani është këtu, domethënë kemi një qeveri të cilës nuk e di se çfarë skandali mund t'i dilte më tepër se sa ato që kanë dalë. Dhe në momentin që këto skandale lidhen edhe me procesin e zgjedhjeve, është gjithë procesi pastaj që bëhet problematik në vetvete. Ndërkohë që opozita në një vend normal demokratik do ta kishte kollaj situatën, një sepse zgjedhjet do të rivendosnin normalitetin, edhe 2 pastaj sepse në fund të fundit ai presioni i madh i njerëzve do duhet ta bënte edhe qeverinë që të reflektonte. Të dyja në Shqipëri në zgjedhjet janë për tu parë se çfarë do bëhen, por nga ato që kanë dalë në sipërfaqe nga zgjedhjet e fundit, do thotë që ka një problem ose pak një potencialitet të lartë problemi. Kurse kjo pjesa e vrasjes ndërgjegjes pastaj ose e pranimit të problemeve dhe të fajeve dhe të përgjegjësive këtu në Shqipëri nuk ekziston. Aq më tepër tash në rastin konkret. Sidomos zakonisht njerëzit mandatin e dytë bëhen edhe më arrogant pastaj. Kështu që thjesht çështja praktikisht që nuk mund të ndryshosh gjërat me protesta. Në këtë lloj situate, se ky është konteksti ku vizatohet, ku luhet në gjithë teatri, në këtë lloj situate, pastaj edhe protesta është në këtë lloj amullie. Nga njëra anë nuk mund të jetë e dhunshme sepse do delegjitimante vetveten, nga ana tjetër pastaj nuk mund të jetë thjesht protestë me lule, sepse duket qartë që nga ana tjetër nuk është se impresionohen njerëzit dhe në fakt nuk impresionohen as ata që kanë qenë deri tani dhe që vazhdojnë të jenë arbitrat e politikës në Shqipëri ndërkombëtare. Cila mund prodhoj efekt më shumë? Flas efekt reagues nga mazhoranca, se opinioni është problemi. ndryshe. Mazhoranca kam përshtypjen që edhe sikur dilte gjithë Shqipëria aty, përfshi edhe socialistët, nuk është se do ndryshonte ndonjë gjë të madhe. Mendoj që betejë e madhe është garantimi i zgjedhjeve kurdo që të bëhen, sido që të bëhen. Sepse me protesta nuk besoj që do ndryshojë ndonjë gjë. Dhe me thënë vërtetën, unë personalisht jam kundër protestave të dhunshme dhe nuk mendoj që një pushtet i marrë edhe përmes destabilizimit ose dhunës do të ishte i dobishëm. Mendoj që do të krijonte precedent. Kujtojmë që me 21 janarin e famshëm, protestat kanë qenë goxha dhe më të dhunshme se sa kaq. Dhe kjo nuk e justifikon, kuptohet edhe atë çfarë ndodh tani. Se ajo që thotë Shameti është shumë e vërtet, për shumë protestat në Francë kanë qenë skandalozisht të dhunshme herë dhe fundit, kanë qenë në Paris para 3-4 javësh dhe
Champs-Élysées, bulevardi më i famshëm i botës, po edhe plot lagje të tjera ku kalonin, ishin të blinduara me drur, me metale, me gjitha format, sepse kalonin reparte të tëra huliganësh edhe diqnin, plaçkisnin, vidhnin, etj. Është e vërtet që kjo gjë ndodh edhe në Greqi dhe grekët e kanë këtë lloj reputacioni, dhe talenti, një pjesë kuptohet, por kjo nuk është shembull i mirë. Supozojmë që do të arrinte edhe një qëllimi që mund ta kishim edhe ne këtu, supozojmë, edhe në të katën studio çdo njeri që do demokracinë. Nuk do të ishte një pushtet i ndërtuar në mënyrë shëndosh, sepse në fundit mas një viti, 2 vjetësh, 3 vjetësh, do të tentojë të bëj e njëjta gjë nëse do të hapi rruga. Domethënë është një lloj amullie, cilët askush në Shqipëri nuk di t'ia gjejë zgjedhjen, në ca kushte kur sistemi gjyqësor është praktikisht nokaut, nuk funksionon, është i bllokuar. Kjo është ajo ku e kemi çuar vendin ne shqiptarët gjithë, se në fundit njerëzit që shikojmë nga të dy anët e barrierës, nga të dy anët e fishek zjarreve, janë njerëz që janë votuar. Nuk janë njerëz që na i ka imponuar dikush, as nuk ka rënë në lotari. Të dyja palët janë neoliberalë. Vërtet? Kryesisht neoliberalët themi. Edhe PS-ja që është neoliberale, edhe PD-ja. Këta nuk kanë absolutisht as edhe një gjë neoliberale. Sepse neoliberalizmi, që thua ti, dhe se di pse nxori më abetin këtu. Identikiti i neoliberalizmit. Një sekond, nuk ka pikë në lidhjes me atë. Neoliberalizmi do sundim të ligjit, që në Shqipëri, jo sundim të ligjit, po s'ka as gjykata. Në neoliberalizëm pushteti do të jetë i vogël, kush do ta ushtrojë sundimin e ligjit? Fakti që është pushtet ose kol. Shikoj herë gjëra tamam. Që të ketë pushteti shteti i vogël dhe sundimi i ligjit nuk janë gjëra që e përjashtojnë njëra tjetrën. Absolutisht po. Ti ke një shtet të vogël, qeverisje që ndërhyn pak në jetën e njerëzve, por aty ku ndërhyn 100% në mënyrë komplet efikase. Hajduti kur vjedh kapet futet në burg. Po tolerohet. Nuk është ndërhyrje pak në jetën e njerëzve, është ndërhyrje pak në punën e oligarkëve, të pasurve. Absolutisht fare, absolutisht. Kapitalizmi është ndërtuar mbi idenë e konkurrencës, jo mbi idenë e oligarkisë. Jo, është ndërtuar mbi idenë e... Merë lexo dhe shikoj gjërat tash çfarë them fut në Wikipedia, se s'po them më fut me lexo libra po. Kthehemi protestës. Moza. Jam dakord me Hasimin, edhe unë jam kundër dhunës, në fakt nuk më pëlqyen pamjet që pash, policët të lënduar, akoma më shumë edhe qytetarët e lënduar, dhe duket sikur Zoti Spahia në çdo herë sjell situata që të jetë gjithmonë pranë tyre, sepse unë mbaj mend edhe para 2 protestash kur ishte në spital, dhe para 2 protestash ju ndalua të hynit në spital apo jo, ishit bashkë me avokatën e popullit dhe policia ju pengoi. Pra kishit në rastin e Sajdollapit. Në rastin e Juli tamam. Zoti Sajdollapi. Pra dhe kemi këtë situatë, ndërkohë që ndodhin lëndime nga të dy anët, kemi ndarje pastaj tek pjesa e çfarë ndodh mbrapa. Çka do të thotë? Zoti Leshaj ne shohim të shikoj policët dhe të shprehet, ndërtohet një narrativ e tërë vetëm për policët, shumë keq natyrisht, edhe për policët, sepse ata detyrën bëjnë për ato rrogë që marrin. Dhe nga ana tjetër nuk pyetet për pjesën e qytetarëve që thjesht u tregohet forca e ligjit, pra dhe përfundojnë në burg. Nga ana tjetër, protesta e dhunshme. Në fakt, po mos ishte, le të themi, po mos kishte edhe pamjet tilla, nuk do quhej protestë, do ishte shëtitje pastaj. Shëtitje nga parlamenti tek kryeministria, ajo xhiroja që bëri Basha para 3 javësh, 4 javësh, sa ishte, çfarë sjell? Është skenar? Pikërisht pra, atë që dëgjova nga Zoti Spahia është që duket se këtë herë PD-ja duket se do ta tregoj forcën. Fundimi aty është, duket që fundimi aty është. Më fortë se sa herët e tjera dhe është çfarë mua sinqerisht si qytetare më trem. Dhe shpresoj vërtet që të ketë reflektim nga qeveria, sepse nuk mund të çosh njerëzit në përplasje, në konflikt. Sepse njerëzit që janë në shesh, ti nuk mund të pretendosh sikur nuk i shikon. Ata janë njerëz që ne i shohim. Në protestën e fundit kishte pjesëmarrje masive. Pra çfarë do bëjmë? Nuk vlen ata njerëz, përse? Sepse kryeministri mendon se e ka marrë pushtetin për 4 vjet dhe nuk do lëviz. Jo. Siç është në atë pozitë sot kryeministri që ka këtë situatë me opozitën, është gjendur edhe Zoti Berisha përpara, është gjendur edhe Zoti Nano përpara tij, por gjithmonë është gjetur rruga e komunikimit me opozitën. Këtë herë shohim vetëm ndarje, flitet me ju dhe ata, dhe në 3 ditë fushat që unë ndjek Zotin Rama, të paktën ai vazhdon të referohet opozitës. Thot do hyj vetëm në zgjedhje, do fitojë në zgjedhje, ndërkohë që fushatën e botës ka që ikën. Domethënë, duket është një panoramë surreale që nuk qëndron. Kur mos u kthefshin, tha sot Zoti Rama. Po, Spahia kishte. Jo, ajo që është evidente dhe që besoj nuk mund të kontestohet është që protestat e opozitës sotme nuk kanë absolutisht as edhe një lloj parafërsie, qoftë edhe të largët me protestat e dhunshme
të majorancës aktuale apo të ish opozitës. Jemi vite dritë largë protestave të dhunshme të vërteta, ato me djegje automjetesh, ato me sulme të dhunshme, me plagosje të rënda të policëve. Një herë mirë. Edhe ajo ishte me viktima, kështu që... Pasojat i dim, i mbajmë mend edhe ato shenjat e kryeministrit aktual me sy duke i udhëzu njerëzit se si të sulmonin. Po, nëse mund bëjmë parantez, më falë se ju ndërpreva nuk do doja, po gjithsesi, nëse kujtoni 21 janarin, organizimin e tij, ose themi një farë mënyrë retorikën mbi cilën u mbështell gjithë 21 janari, është pikërisht është një lloj déjà vu-je e kësaj që ndodh. Praktikisht, pavarësisht se Rama i quajti gabimisht demonstrata 21 janarit, po ishte populli do jetë para, në atë protestë nuk ka pas fjalime. Qofse mbani mend. Fare nuk ka pas as fjalime, as tjetër. Ishte thjesht një masë njerëzish, Rama që ishte mbrapa, gjithë PS-ja dhe Tani, duke thënë kjo, është diferenca. Thënë fakti që ka një diferencë abisale midis dy modeleve të protestave, midis opozitës aktuale dhe opozitës djeshme. Unë mendoj edhe konteksti politik social i Shqipërisë është krejtësisht tjetër. Mos harrojmë se kemi një qeveri, një majorancë të kapur në mënyrë flagrante në vjedhje, në shitblerje të votës, në bashkëpunim të ngushtë me grupet më të rrezikshme kriminale, me kriminalët më të njohur të vendit, në bashkëpunim të plot me to, madje duke në një farë mënyrë dhe duke i dirigjuar dhe duke i udhëzuar politikisht ato. Pra, i lënë gjithë të kaluaren prej 2013-ës e deri më sot, skandalet e përdiqme, skandalet e jashtëzakonshme, i cili me drejtë tha dhe kryetari Basha do të mjaftonte 1/100 e njërit nga këto skandale për të rrëzu dhe për të detyru dorëheqjen e kryeministrit, qoftë edhe në vendet me demokraci shumë më të re. Kjo është pyetja që është ngritur prej disa vitesh në Shqipëri, Zoti Spahia. Pse erdhi kjo situatë në këtë moment dhe nuk erdhi në kohën e skandaleve të mëdha? Asnjëherë më përpara vendi nuk ishte arritur në këtë pikë. Sot kemi nga kjo majorancë. Besoni vërtet ju se kauza e votës është ajo që ngre popullin në protestë? Kauza e votës nuk ka asgjë më të shejtë se kauza e votës. Aty fillon gjithçka. Politikisht, ideologjikisht, tek vota e lirë fillon gjithçka. Është buri i themelit. Qytetarët vërtet mendon se ngrihen për votën. Unë thash edhe në parantezën time. Kauzat ishte gjendja e shqiptarëve, pastaj unë thash edhe në parantezën time është një situatë katastrofale ekonomike dhe këtë e percepton në çdo cep të Shqipërisë. Në çdo takim tonin, në çdo kontakt me njerëzit, me familjarët e tyre, shohim një rrënim ekonomik të paprecedent në Shqipëri. Kemi skandalet e njëpasnjëshme dhe këto i përmenda. Zhytjen në korrupsion ekstrem të kësaj qeverie dhe të kësaj majorancë. Kemi bashkëpunimin me krimin. Kemi shkatrimin e kolonave kryesore të shtetit. Mos harrojmë, sot jemi i vetmi vend pa gjykat kushtetuese, pa gjykat lartë, me sistemet të tëra të kapur, me parlament qesharak aty. Zoti Spahia, pra, me një majorancë të vërtetuar tashmë në shitblerje votës. Në fillim të këtij emisioni. Në momentin që Zoti Basha thot, kjo është protesta e fundit e arsyeshme, pas kësaj çdo gjë është në dorë të sovranit, si duhet ta përkthejmë? Si duhet ta kuptojmë? Duhet ta përkthejmë. Duhet ta kuptojmë që do thërishte njerëzit protestë, do i lini të lirë të bëjnë çfarë duan, nuk do ketë asnjë lloj menaxhimi si, apo ka një skenar tjetër dhe mbështillet në këtë lloj fraze. Në qoftë se Edi Rama vendos. Mund të gjithë kushdo, jo? Njerëzit edhe ditën e zgjedhjeve shkojnë dhe bëjnë çfarë duan, ëh, kështu që. Po, normalisht. Shiko, ka njerëzit çdo moment bëjnë çfarë duan. Përgjegjësia kryesore për situatën apo zhvillimet politike, sociale në këtë vend i përket atyre që kanë marrë përgjegjësinë apo në rastin konkret atyre që e kanë vjedhur përgjegjësinë për ta menaxhuar, për ta drejtuar vendin. Në qoftë se nga ana e tyre, e kësaj pseudo-majorancë, nuk ka asnjë reflektim për atë që thamë më përpara, për shifrat e protestave paçore të opozitës, për persistencën e qytetarëve në protestë, sepse edhe kjo ka rëndësinë e vet, edhe kjo duhet të bënte të reflektonte cilindo politikan të përgjegjshëm, aq më tepër një kryeministër vendi, kur shikon me qindra mijëra qytetarë të vendosur në kushte
klimaterike të vështira. Rama, i konsideron protesta partjake me i grusht njerëz. Po në qoftë se ka protesta partjake me qindra mijëra protestus minimalisht me një protest në javë, atëherë duhet i japin të kuptojnë atij zotërisë se nuk është më mazhorancë në këtë vend. Kjo do të ishte një reflektim minimal i cili do kryeministri apo politikan të përgjithshëm. Dhe ne këtë po themi. Dhe në qoftë se ai vendos të mbyll syt, të mbyll veshët përpara një realiteti të tillë, sigurisht që edhe për opozitën bëhet e vështirë kontrolli i këtyre personave që ju siguroj, dhe këtë e them edhe me përgjegjësinë e një personi që... Pra, Basha kur thot, herën tjetër e ka në dorë sovrani, parashikon thjesht që bëhet e vështirë dhe nuk e menaxhon dot më? Menaxhimi i tyre, absolutisht. Në qoftë se nuk ka një reflektim nga ana e mazhorancës dhe e kryeministrit, sigurisht që bëhet tejet e vështirë. Po ju a them dhe unë nisa ta them, e them edhe nga pozicioni i një personi që merret edhe me menaxhimin e një pjesë të madhe të protestuesve që vinë minimalisht nga qyteti im, nga Shkodra, të cilët më besoni janë ekstremisht të revoltuar, të cilët kërkojnë madje kritikojnë Partinë Demokratike për butësi në qëndrimet në protest, na kërkojnë me insistim të lihen të lirë, dhe ma besot që është e vështirë të menaxhohen, të frenohen, sepse duhet kemi parasysh që sidomos në qytetet në rrethet e Shqipërisë ka një situatë të vështirë ekonomike. Jo më kot, është reflektuar. Jo më kot ju pyeta, a duhet ishte kjo kauza e parë? Jo, sigurisht, thash një ndër kauza. Kjo është si definicioni rus për vodkën. Uji rusisht është voda, dhe vodka do të thënë ujë lehtë. Tash kur vodka është aq përvoluese, ti duhet të imagjinosh se si është uji, një çfarë napalmi. Do të thënë praktikisht kur këto janë protestat paqësore, ti duhet të imagjinosh, këto janë vodka domethënë. Dhe imagjino opozitës, nuk kupton çfarë do të ndodhë nëse i lët lirë njerëzit. Dhe imagjino që po flasim për një situatë ku mungojnë 500.000 qytetarë shqiptar, të cilët potencialisht do të kishin qenë kontingjent apo pjesëmarrës ndoshta nga më aktivët personat në këto protestat të opozitës. Do të ndalemi për pak publicitet dhe rikthehemi sërish. Një hapësirë publicitare. Jemi rikthyer tashmë në studio, vijojmë të flasim për protestën e opozitës së mbrëmjes kaluar, për atë mbrëmjes së 2 qershorit. Koçiu, e njëjta pyetje. Ajo në fakt çfarë dëgjova nga Zoti Spahiu është ajo, kur e dëgjova nga Basha, në fakt është e vërtetë që të duket një déjà vu. Diçka e dëgjuar nga Zoti Rama para 21 janarit. Dhe është diçka që nuk të pëlqen, sepse të sjell në mendje pamje të forta. Kupton, dhe nuk janë as pak të bukura pamjet kur shohim qytetarë që përplasen me policët, policët që i kthejnë mbrapa qytetarëve, dhe policët qytetarë janë një lloj si ata që protestojnë. Por për shkak të uniformës nuk e bëjnë dot. Çka do të thotë? Kjo klasë politike duhet të ulet ta gjejë gjuhën. Kush ta filloi parë? Ai që është më i forti, kryeministri. Pra të gjejë mekanizmin, të bëjë një lloj si paraardhësit e tij, si zoti Berisha, si zoti Nano, dhe të gjejë gjuhën me zotin Basha, se nuk mund të maten forcat kush ka më shumë. Një moment dhe thot kur mos u kthefshi pasi ka shkruar 7 letra, ka shtrirë dorë për dialog. Pikërisht, pra, sepse ato letrat në fakt se janë i është rikthyer talentit të vjetër, ato letrat janë në fakt, domethënë kushdo që të paktën ka parasysh pjesën, le themi formale, se si komunikohet dhe si bëhet një ftesë. Së pari një ftesë nuk bëhet në Facebook. Do të thotë, ke një letër, ja dërgon zyrtarisht kryetarit të opozitës, dhe në momentin që ti i thua kryetarit të opozitës që unë nuk tërhiqem nga data zgjedhje, pra do kesh zgjedhje me 30 qershor, dhe unë nuk tërhiqem nga kryeministri, dhe i thua hajde tulemi, paktën duhet t'i vesh ja 2 talking points që të di ku do gjejnë të përbashkëtën. Se në qënë se ti i thua kjo s'bëhet, hajde tulemi, por ju jeni në rrugën e gabuar, në rrugën qore dhe vazhdon për çmimin deri në fund të letrës, do të thënë ajo nuk është më ftesë. Ajo është thjesht larje goje që nuk zgjidh asgjë. Dhe unë mendoj që ka ardhur koha vërtet. Po duam dialogun, po jo me ty? Vërtet duhet ta gjejmë. Pra ka duan kjo medalja. Praktikisht ka ajo ndërtohet në 2 pjesë, secila nga letra. Pjesa e parë është totalisht denigrim dhe pastaj ftesë. Praktikisht po ta përmbledhim ose ta përkthenim në një ftesë për dasëm, do ishte një lloj sikur dikujt i thoje ti mor maskara, mor legend, mor ti që ke bërë atë e këtë, të ftoj për dasëm ditën e diel në orën 10 na nderosh me praninë tënde. Do thon praktikisht ti si mund ta ftosh ti dikë për debat pasi ti e zhvlerëson. Kjo mua nuk më duken si ftesa realisht, to më duken si masa sigurie që të garantohet që nuk do ketë
dialog. Praktikisht ti e degradon fare atë njeriu tjetër, i cili edhe nëse do kishte ndërmend që të dialogonte me ty, kur shikon se çfarë mendimi ke ti për këtë. Më e keqja është nuk kam frikë mos merret provokim. Jo çfarë mendimi ke, sepse kjo nuk është tetër private, por kjo është një lloj manifestimi publik, është një lloj thyrje publike. Dhe pastaj hajde të flasim. Po ana tjetër Shameti? Urdhon? Ana tjetër? Ana kujt? Qëndrimi Bashës. Tani, qëndrimi Bashës është pikërisht qëndrimi i njeriu i cili pasi ofendohet dhe ftohet pastaj për të urrë, për të debatuar, duhet të mbajë një lloj qëndrimi ndaj saj. Mua më duket fare normale kjo. Ajo që s'm duket normale mua, më nxirni pak ambasadën amerikane në led ndërkohë, po. Është këmbgulja ose themi nuk ekziston vendosmëria e plot, nuk ekziston bindja. Rama gjithkohës përpiqet tregoj këtë, nuk lëvizim nga data e zgjedhjeve, është data 30, është kushtetuta, me një lloj vendosmërie e cila në jetën reale nuk ekziston. Ekziston vetëm një, të themi, po, është vetëm një lloj teatri i vendosmërisë. Po, kjo përpjekje për treguar sikur të themi tash data e zgjedhjeve ose gjithë aksioni politik i mazhorancës ka hyrë në autopilot, s'ka çai bën më fare faktori njerëzor këtu, sepse ka caktuar kushtetuta, kjo të kujton pak a shumë atë gjyqin e famshëm të Adolf Eichmannit, që praktikisht ai si njeri, ekzekutori kryesor i Holokaustit, nuk kishte bërë gjë, thjesht zbatuar ligjin në mënyrë automatike. Dhe praktikisht, po në mënyrë automatike, 6 milion njerëz shkuan në furrat e Auschwitzit. Po ndërkombëtarët, Hasimja, po të kemi parasysh me që se kemi dhe reagimin e ambasadës amerikane, që është thuaj se i njëjtë në fakt, me reagimet e tjera. Reagimi është ekuilibruar, se nuk është një gjë që po thuhet aty që ne se kemi thënë këtu, është e qartë që është një lloj gjuhë kështu, gjuhë druri, thonë frëngjisht, po. Domethënë, thjesht një gjuhë që nuk është thjesht diplomatike, por nuk thotë një gjë të madhe. Ndërkombëtarët pastaj është e qartë që paktën në përgjithësi kështu në frym përkrajnë, si thosh, vazhdimsinë dhe stabilitetin, kuptohet që një kokçarje më pak, nuk është se janë shumë të ndjeshëm ndaj problematikës që mund të ketë shqiptarët ose vendet tjera pastaj. Kjo çështje e stabilitetit është shumë e rëndësishme. Në këtë moment se duket gati sikur kanë fituar imunitet me këto që ndodhi në Shqipëri dhe nuk duan të merren. Duket sikur jo direkt, por indirekt na son tani piquni dhe zgjidhini vetë çështjet tuaja. Nga një pikpamje që merremi me ju. Nga një pikpamje legjitimiste, legaliste, çadoni konstitucionaliste, domthon ata që janë në pushtet janë votuar. Dhe kjo gara, unë nxjerr 100.000 veta, ti sa nxjerr ti, unë nxjerr çik më tepër, e kështu e kemi provuar më përpara, në të njëjtën ditë në Tiranë, që ose mbani mend, fushat zgjedhore janë bërë 3 mitingje, 2 mitingje, dhe po ti numëroj ishin aty. Dhe nuk keni vënë në dyshim që nëse fillon edhe angazhohet edhe mblidhet gjithë pushteti. Sot mund t'i nxjerrë po aq njerëz aty në shesh me flamuj, me tullumbaca edhe lëpirse edhe me dajre, po të duan. Do të thënë kjo çështja e numrave është tjetër gjë. Shqiptarët e kanë pasur në dorë që të tregojnë gjërat, përfshirë në qytetin e Shkodrës nga vjen zotëria që foli, e kanë votuar PS-n dhe e kanë votuar shumë më tepër se sa e kanë pas votuar më përpara. Do të thënë, e kanë në dorë këtë gjë, e kanë pasur në dorë. Do thotë e kanë ble votat. Tani, jo, dakor. Këto është diskutimi. Shumë një sekond. Kur e blen votën, çfarë do të thotë kjo blerja e votës? Do të thotë që unë jam me shpirt me PD-n, po ja shes PS-s për 20.000 lekë, 30.000 lekë? Po, pra, për një sekond, po e kupton se sa e rëndë është kjo kur një votues, dallimi midis PS-s dhe PD-s e ka 20.000 lekë vjetra. Sigurisht, sepse e di çfarë do thotë kjo, që ky votues nuk ka pikën e besimit as ke PD-ja, ky është problemi kryesor. Është një llogari shumë thjesht, shumë mas sipërfaqësore. Po prandaj është shumë banale, se një njeri kur e shet votën, kur i shet 4 vitet e ardhshme të jetës vet për 20.000 lekë, do thotë që nuk shef një dallim madh midis partive. Ky është një diskutim i thellë që duhet hyrë. Është shumë i thjeshtë, është logjikë e thjeshtë. Na orientojnë në diskutime shumë më gjata. Kalkulimi i thjeshtë fare. Por ne duhet merremi, ne jemi këtu për të marrë jo me fenomenin sepse e vendos një qytetar i thjesht në kushte ekstremisht të vështira ekonomike të shesi votën e vet. Ne duhet të merremi këtu me fenomenin dhe me ato që e dirigjojnë, e drejtojnë dhe përfshihen në këtë fenomen në mënyrë aktive. Pra, e para, ajo që kemi denoncuar me forcë është fakti që për të blejat vot janë përdor parat të pistat të drogës dhe trafiqeve të ndryshme, i cili ka qenë një fenomen gjatë qeverisë së 4 vjeçare shqiptare të kësaj problemi i rëndë dhe i papranueshëm. I tmerrshëm, fenomeni po një lloj. I tmerrshëm me konsekuenca të tmerrshme për jetën e qytetarëve shqiptarë dhe për
ecurinë e proceseve integruse të vendit tonë. E dyta, unë mendoj se për te gjitha aspekteve duhet të bim dakord për një gjë. Në qoftë se kjo mazhorancë është kapur në mënyrë të faktuar në shitblerje vote, në mënyrë të jashtëligjshme, se këtu nuk po flasim për një fenomen të ligjshëm dhe s'ka problem se u shit u ble. Këtu kanë dalë në dritë fakte të cilat në fakt i kishte denoncuar me forcë 10 fish, 100 fish më shumë Partia Demokratike, por ne po flasim për 2-3 raste, 2-3 dosjeve që kanë dalë në sipërfaqe dhe dolën rastësisht pasi u faktuar që organet e prokurorisë, të cilat i kishin zhvilluar ato përgjime, i kishin lanë një anë, i kishin futur në sirtar, i kishin harruar, edhe ato të pilotuara politikisht. Jemi shumë dakord të gjithë. Jo, prit, ne duhet merremi me këtë fenomen. Po jemi kemi sqaruar në temë tjetër. Unë jam shumë dakord. Jo, pra jam shumë dakord. Tani, kjo është skandaloze, e papranueshme, antiligjore, çdo lloj gjëje të keqe jam absolutisht dakord. Unë mendoj që kjo rrezon legitimitetin e kësaj magjorance. Patjetër, unë mendoj që për një vot të vetme të bler, aq më tepër me lek pista, po siç thotë Shameti, edhe me lek pastra, që rëndësi ka, domethënë kryeministri i vendit do duhet kishte dhënë dorëheqje nëse ai është në dieni të kësaj. Absolutisht. Dhe kam përshtypjen që nuk është se është thjesht ndjeni, ë? Ka qenë aktiv. Thjesht ndjeni është eufemizëm. Çështja është tu. Problemi ajo që po thoja unë është kjo. Një opozit kur del aty betejë nuk e ka sa numra, nuk mund ta fitojë me den sa numra nxjerrën dhe sa mund të nxjerrin ata. Sepse kjo pastaj është thjesht çështje kalkulimesh, ti nxorë kaq unaqe dhe kur bëhet mitingu ti nuk i dallon dot. Opozita e fiton, cila do opozit, e fiton betejën, atëherë kur ti arrin t'u ambushësh mendjen e njerëzve, dhe jo vetëm atyre që janë aty në protestë, ata janë përgjithsisht njerëz të interesuar, një pjesë atyre janë interesuar që t'ju zëjnë vendet që socialistët jo kanë marrë para X vjetësh, që t'ja uzejnë këta dhe pastaj masa vitesh vinë socialistët t'ja uzejnë. I heqim këta. Domethënë, çështja është që t'ja ambushësh mendjen e njerëzve, ata që shohin te emision. Edhe njerëz si puna ime që s'dalin në mitingje politike, po vetëm shoqërisë civile, atëherë kur ma mbushin mendje. Domethënë, t'ja ambushësh mendjen që shiko, alternativa që unë ofroj është komplet ndryshe nga kjo çfarë është bërë këtu. Dhe këtë nuk i bin dot njerëzit, kjo te kategori këta që ikin në Gjermani, bëjnë valigje dhe nuk votojnë. Këta nuk i bin dot thjesht me shisë unë nxora 100.000 veta ose i gjyta policëve të shkret që çfarë taksirate kanë policët me fishek zjarre. Këta i bind atëherë kur ti ja mbush mendjen. Shiko, unë kam shkaktuar këto probleme kur kam qenë vetë në pushtet dhe tani po t'jap X garanci që nëse unë vi prap në pushtet nuk do sillem si ky që është aty. Këto garanci sot fatkeqësisht nuk janë, nuk ekzistojnë. Domethënë, sot e vetmi arsye pse unë personalisht po ta deklaroj votën time në zgjedhjet e ardhshme, do votoj për PD-n dhe e di pse, sepse unë mendoj jo se ma mbush mendin PD-ja fare, nuk e shoh që PD-ja ka ndryshuar nga 2013, por unë do votoj për PD vetëm që ata që janë në pushtet të marrin mesazhin që nuk mund të vazhdosh kështu. Se ka plot shqiptarë që s'duan të dinë dhe prapë vazhdojnë për të njëjtën. Ky është problemi, nëse PD-ja ka shpresën të mërzitja e njerëzve si puna ime dhe plot të tjerëve që janë elektorati, le të themi fluid, pavarësisht se unë jam fare fluid. Ky është problemi i madh. Do duhet frymëzim, do duhet bindje, do duhet kredibilitet. Për te fakti që Partia Demokratike ka bë prezent një numër të madh propozimesh dhe premtimesh. Qoftë edhe premtime elektorale, por objektivat vetë elektorale të cilat sigurisht që do t'i realizoj menjëherë me ardhin e saj në pushtet. Për këtë besoj kemi pas rastin të si thon francezët, premtimet angazhojnë vetëm ata që i besojnë. Shikoni, ne nuk mund ta programi është tjetër gjë, se të bësh premtim për mësuar se si do ta realizosh tjetër gjë. Ka fushat elektorale. Me fal, nuk po bëj për fushat, po du të them. Jo referova thjesht që kemi Partia Demokratike ka bërë një program të vetit ekonomik. Jo, po praktikisht fushatën po bën ai, se ta kemi bëj kryen. Sepse thot do ketë zgjedhje para kohës. Ne nuk mund të tërhiqemi jashtë përfaqësive të kësaj shoqërie. Ne duhet ta pranojmë që jemi pjesë e kësaj shoqërie me të metat e me defektet e veta. Sigurisht që po e pranoj të keni problem, se jo, pastaj dalim këtu çdo parti ka qeverinë që meriton. Është kollaj të kritikosh, por ti ke detyrimi të zgjedhësh. Ata mos zgjedhësh. bëhen si kryeministri që thot, ne bëjmë gabime, por nuk i bëjmë me qëllim. Eksakt. Sepse tha dhe sot, ti ke detyrimin ne bëjmë gabime, po jo me qëllim. Sigurisht të bësh zgjedhjet më të mira brenda
skenës politike të këtij vendi. Ne nuk mund të pretendojmë me që të themi tek tema çfarë duhet presim nga Qershori. E thënë, duhet i them një detaj. Zoti Spahia, çfarë presim për Qershorin? Nuk janë vetëm ato, se një diçka desha të theksoj. Nuk janë vetëm ato persona që dalin në shesh. Sigurisht, siç gjithmonë kanë dëshmuar faktet, ato janë një përfaqësi e njerëzve që janë në mbështetje të Partisë Demokratike. Besoj ka disa fish më shumë persona tjerë që për arsye të ndryshme nuk mund të marrin pjesë në protesta, por që sigurisht sot janë në mbështetje të Partisë Demokratike. Dhe aty t'ju them një fenomen tjetër. Shumica herë këtu Tirana që punon, që s'merret me këto. Me thënë gjitha palët të thonë, mos shikoni këta i dalin. Jo, shiko, pjesëmarrja në protesta tregon gjithmonë agjen e bilancës nga poshtë. Unë jam dakord se sigurisht është një por më fani të ndryun do bashkohesha me Hasimen pavarësisht ai e di sa keq më vjen mua për këtë që ka një problem në ligjërimin e Partisë Demokratike. Vërtet ju mund thoni që ne kemi parashtruar premtime, themi alternativa të reja që do t'i bindin njerëzit, po valenca që keni dhënë ju, ose temi potenca që keni dhënë çështjes vjedhjes së votave, ose temi rregullimit të kësaj administrimit të procedurës se si vjet në pushtet, i ka arsuar, i ka eklipsuar ato, nuk e di njerit në alosh rrugë. Nuk i keni dhënë ju një parti politike që me vërtet do të sjellë diçka të re, zgjedh një nga gjërat kryesore që ajo e ndjen se do të sjellë ndryshim. Më fani ta mbaroj dhe e kthen atë në flamurin e të themi retorikës saj. Ju nuk e keni, ju keni vjedhjen e votave, votimet e tjera. Liria e votës, vota e lirë, nuk është garanci për të themi demokraci ose temi për një qeverisje të mirë, sepse më falë, 2013. Për standardin e tesës. Si ishte, ju i administronit zgjedhje. Ishte votë e lirë, erdhi Rama. Nuk ishte votë e lirë. Nuk ishte votë e lirë as në 2013? Ishte e lirë e zhveshur nga çdo ndikim i Ishte partisë të votë më e pushtet. lirë se në 2017. Por kur mendon se tash i urdhëron, nuk është garancia. Kur mendon se qytetarët Hitleri ka ardhur në pushtet me zgjedhje të lira ka ardhur. Me fal. Kur them nuk ishte votë e lirë, them sepse ju qytetarëve shqiptar ju ofru në shumicë, në gjysmë, nga gjysmën e Shqipërisë si alternativë zgjedhja midis kriminalëve dhe personave të ndershëm. Nëse gjithsesi, po them, në thelb shumë prej tyre përfunduan në parlament dhe në nuk i thot asgjë kjo, nuk i thot asgjë kjo një shqiptar i zakonshëm i cili merr valizën e tij në Gjermani ose në vendet e Europës veriore, sepse praktikisht ajo që do të dëgjojë shqiptari është praktikisht hiqet arsyeja pse ai do emigrojë në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian është një lloj simbolike për të thënë shtet social. Kur një shqiptar shkon dhe emigron në Europën veriore, shkon për përfituar nga benefitet sociale, mbulesat, themi, sociale e shtetit aty. Nuk është çështja e shtetit social. Tash për mendimin tënd po shkon të shfrytëzohet edhe i bëj më të pasur ato oligarkët atje dhe më vonë ata nga fitime do t'ja kthejnë brapsht me nuk është çështja, nuk shtohet çështja e për mendimin tim jo. Ato shkojnë për të gjetë një shtet të ndershëm, një shtet demokratik. Shkojnë për gjetë shtet. Shkojnë për gjetë shtet. Kjo është e gjitha. Nga kjo ikin, jo për gjetë shtet të madh dhe të rëndësishëm, domethënë. Që atje punojnë akoma më shumë se jo këtë karikaturën që kemi ne, që është pra një shtet që sigurojnë të ardhurat, sigurojnë jetesën etj. Eksakt. Por unë mendoj se duke u kthyer edhe herë debatit, sigurisht çështja e votës lirë dhe unë besoj se kryetari Basha e ka kap në thelb çështjen. Ju po ta vini re edhe ato letra të cilat ju referuat pak. Unë nuk do ta shtroisha në reagimin e Zotit Basha thjesht si një reagim ndaj një denigrimi apo një sjellje arrogante të kryetarit të qeverisë Edi Ramës. Sigurisht ajo është e turshme, ajo mënyrë shkrimit të atyre letrave në shumicën e rasteve absolute kërcënuese ndaj opozitës, sikur të ishte një kryetar një partie ekstremiste dhe jo kryeministri që teorikisht duhet të ishte i gjithë shqiptarëve. Por nga kjo nuk surprizohemi, sepse sigurisht është pjesë e papërgjegjshmërisë. Por reagimi, më fal, edhe një moment, reagimi i Zotit Basha nuk ka qenë një reagim ndaj atij denigrimi. Ka qenë një reagim dhe këto ka bërë zgjedhjen absolutisht të duhur, i ka qëndru parimeve thelbësore të demokracisë. Ai thekson me forcë mbrojtjen e votës së lirë të qytetarëve si guri themelit i një shteti demokratik. Duke qenë se jemi edhe para zgjedhjeve, para një procesi zgjedhor, ne nuk mund të pranonim një moment, ne nuk mund të pranonim që shkonim në zgjedhje me një kryeminist i kapur në vjedhje të votave dhe me gjithë strukturën e tij në Zoti Spahia, opozita në protesta, majoranca në fushat
zgjedhore, çfarë parashikoni ju? Cili është plani juaj, nuk e di ku keni arritur, te C-ja tani, për Qershorin, se nuk ka më kohë, pas 30 Qershorit, qofse nuk ndryshon asgjë dhe nuk ka asnjë lloj dialogu, asnjë lloj marrëveshje, nuk ka më sens. Çfarë do Unë vazhdohet? besoj se gjithë duhet bim dakord që nuk ka zgjedhje me 30 Qershor dhe këtu besoj nuk ka diskutim. Nuk mund të ketë zgjedhje kur nuk ka alternativa. Okej, mund të ketë votime, ai mund të konsideroj votime, por këto votime mund të ishin edhe komandime. Në qoftë se ai ka vendosur mund të bëj zgjedhje në më shumë se gjysmën në absolutisht, ne do të jemi në mbështetje të qytetarëve shqiptar, të cilët është e qartë. Qytetarët ikin në Gjermani. Jo, qytetarët nuk ikin në Gjermani dhe kjo është... Po ikin se ka një 300-400.000 për përdoret e fundit. Ka një 500.000, por prapë ka shqiptarë këtu. Ne do të jemi në mbështetje të shqiptarëve të ndershëm të cilët t'jeni të bindur që do të dinë ta mbrojnë të drejtat themelore të tyre të fituar me shumë sakrifica 30 vite më parë, të drejtën e votës lirë, të drejtën e zgjedhjes së lirë. Nuk do të lejojnë që një personi pa përgjegjësi si Edi Rama ta kthej 30 vite më rrapsht që Kostot, Zoti Spahia, kostot e keni përllogaritur? Asgjë. Kostot flas çfarë parashikon ligji për rastet kur pengohen zgjedhjet, kostot çfarë thonë ndërkombëtarët për këtë gjë? Shikoni, nuk ka kosto që mund të merret parasysh përpara rrezikimit të drejtës themelore, drejtës së votës lirë. Shqiptarët më mirë se kushdo tjetër e kanë provuar kurrizin e tyre për 50 vite, çfarë do të thotë ti heqësh drejtën e votës lirë, të jeni të bindur që asnjë kosto nuk është e tepërt për mbrojtjen e votës së lirë, votën e zgjedhjes. Si që kemi nisur ne do shkojmë 50 vite në tranzicion, ne nuk mund të përfundojmë në një shtet diktatorial. Ky është thelbi. Zoti Spahia po na thot në fakt tamam ato që thot Zoti Berisha, që nuk ka asnjë kosto para votës së lirë deri në konflikt social dhe nuk është as pak lajm i mirë, duhet thënë. Mendonin qytetarët se cili ka jetën e vet, natyrisht do zgjidhje, por është vërtet diçka, mua sinqerisht jam e trembur le të themi për datën 8 Qershor, sepse paralajmërimi që bëri Zoti Basha, gjua që përmendni ju që është ajo e Zotit Basha, dhe duke patur parasysh edhe paralajmërimin e Zotit Berisha, unë vërtet shpresoj që të ketë një rrugdalje, për shembull. Dakord, unë jam me ato që kryeministri që është më i forti duhet gjetë një rrugë. Ka shanse opozita që të gjejë një rrugë që t'i afrohet diku mazhorancës dhe të shmangim këtë situatë, sepse nuk është konflikti civil, nuk i duhet, jemi vendi NATO-s. Absolutisht jo. Dhe mendoj se askush po presim hapjen e negociatave, do të thënë pritshmëritë tona janë të jashtëzakonshme. Zonja Koçiu, një konflikt civil është të kthesh mbrapsht. Unë besoj që bim dakord në faktin që deri tani përgjegjësi në këtë drejtim ka treguar vetëm opozita shqiptare. Në qoftë se themi dy palë. Gjithmonë jemi dy palë në... Eksakt, pra, është ajo që po them. Në qoftë se nga ana tjetër tregohet një papërgjegjësi ekstreme, ka një mungesë reflektimi qoftë edhe minimal për situatën e rëndë që po kalon vendi, në qoftë se i duket normale kjo situatë palës tjetër, kryeministri Rama, atëherë do të thotë që ka një... Ata thonë hajde ulemi. Ulemi në dialog, thot Rama. Hajde ta flasim. Ne kemi thënë të qarta dhe kemi thënë herët kushtet tona. Duhet të ketë një reflektim mbi gjetjen, kapjen në mënyrë flagrante të drejtuesve të kësaj mazhorancë dhe të kryeministrit Rama konkretisht në shitblerjen e votës, në vjedhjen e votës, në tjetërsimin e vullnetit të shqiptarëve. Pra, kjo na bën të mendojmë që nuk mund të ketë zgjedhje të lira, nuk mund të shkojmë edhe një herë ne në zgjedhje me kryeministrin Rama dhe me gjithë infrastrukturën e ngritur nga ai për tjetërsimin e vullnetit të shqiptarëve. Duhet të ketë një reflektim, një dënim. E kanë thënë edhe miqtanë ndërkombëtar që duhet të ketë një dënim të personave përgjegjës të involvuar në shitblerjen dhe tjetërsimin e vullnetit të shqiptarëve. Po edhe mua më duket pak realisht duket pak e tepër që të vazhdohet i kërkohen sakrifica opozitës në këtë rast, sepse nëse po flasim për demokracinë nuk ka përgjegjësi vetëm njëra palë, ka përgjegjësi sidomos më shumë ka kryeministri për një lloj mirëmbajtje të demokracisë në vend, të shëndetit demokracisë. Dhe ne po shikojmë që nuk ka asnjë lloj përpjekje nga ana e kryeministrit. Në një farë mënyre është ngurcuar dhe data 30 Qershor, thua se po të vizi 30 Qershori mërzitet Qershori pastaj edhe. Sigur kjo është më e rëndësishme, kupton që të respektohet data e ngurtë edhe të zgjendet asnjë lloj rrugdalje tjetër. Po shikojmë që njëra nga dy partitë më të mëdha të vendit ka pak kënaqësi, serioze, jo serioze, tjetër puna ajo, po ka pak kënaqësi të cilën ajo me këmbgulje po i shpreh. Tani sado të çmendur të jenë kolektivisht kjo mas njerëzish,
meritojnë të paktën kanë atë benefitin e të konsiderohen dëgjojnë pak me seriozitet. Çfarë po kërkojnë shumica e njerëzve të arsyeshëm është pikërisht ky proces. Proces dëgjimi me seriozitet. Personalisht nuk do ta doja, unë jam çik për më shumë kështu turbulloj që të kthjellohet, po gjithsesi po themi për të mirën e Sameti është po radikal. Po. Si do jesh me tet Qershorin pikën 0 dhe pastaj po. Pëlqen të vazhdoj kaos. Ky Qershori që se di është Qershora 10 orë, në fakt po. Se gjithë me xhaketa. Ka një gjë, është e qartë dhe unë jam dakord që mund të ketë votime, po jo zgjedhje tamam. Ndosë zgjedhjet do të jenë të lishme, po jo dhe aq s'do të prodhojnë legjitimitet në fakt, kështu që. Edhe nëse do bëhen zgjedhjet, do ribëhen pastaj më vonë se nuk është se kanë kuptim të madh. Mendoj që për aq sa problemet janë konstatuara si të nxitura, të programuara ose minimalisht të njohura nga vetë pala në pushtet, moralisht, politikisht, pa fol ligjërisë se ligji këtu pastaj bëhet mualebi, do duhet që të marri përsipër që t'japi jo opozitës, po gjithë qytetarëve shqiptar garancinë që zgjedhjet e ardhshme nuk do të kenë probleme të tilla. Opozita kërkon një gjë, jam i sigurt që ata që janë në pushtet mund të ofrojnë diçka tjetër dhe mund gjehet një kompromis. Është gjetë edhe më përpara, pavarësisht se nuk është se funksionoi dhe aq shumë. Por një gjë e tillë mund të zgjedhet. Por me këtë pjesën e injorimit ose të vazhdimit kështu nuk më duket se prodhohet në një gjë e mirë edhe për vetë palën në pushtet, sepse është e qartë që PD-ja tani thotë ne do lejmë njerëzit, nuk do t'i pengojmë njerëzit të bëjnë çfarë duan, por fakti është e qartë që është PD-ja që do t'i nxjisi njerëzit pikërisht që t'i pengojnë zgjedhjet. Dhe nuk mund t'i vesh as faj, në fakt, në rastin konkret. Asime, faleminderit. Faleminderit Zoti Spahia, faleminderit Sokol Shameti, faleminderit Mimoza Koçiu. Kjo ishte byroja për sot. Mirupafshim.